Rreshtet e ditëve të fundit kanë shkaktuar përmbytje në Durres. Më problematike, situata paraqitet në njësitë administrative, veçanërisht në Sukth. Banorët nuk e kanë shërë fshjetësimin edhe përpara kryebashkiakes Emiliana Sako, që ka qenë pranishme në terren për të verifikuar situatën. U bëj dy vit, një herë, dy herë, se këtu nuk është mbytur nga uji, nga natyra. Kjo është mbytur nga dora njeriu. Ne kemi 100 vjet. Dyshi ka na diçën këtu, birri ka diçën këtu, ne vetë po besim këtu. S'u ka mbytur ndonjëherë kjo lagje, u bëhet dyta herë në 2016 dhe tani po. Kjo është dora njeriu. Na bëni hall se nuk jemi ne, ne jemi shkatëruar totalisht. Jemi me fëmijë. As, ja, nuk ka më timës. Ne ne ka hyrë uji 2 metra bro. Deri në dritare. Po djali na s'ka dal. Djali s'ka dal. Po s'doli ai se ti vukës të rrë ka ngelu ku të shkoj tani. Ne ka hyrë majat çatis. Ku të shkoj? Ku të shkoj? Ku do mbyllë? Më mirë mbytëm edhe vet, se s'ka. Ndërkohë, sipas shtabit të emergjencave, bëhet me dije se ka filluar të bjerë niveli i ujit. Megjithatë, shumë banesa, por edhe tokë bujqësore, mbeten në ujë. Tre familje në fshatrat e Sukthit janë evakuuar në Durres duke u akomoduar në shtëpinë e pushimit të ushtarakëve në Plepa. Po kështu, gjatë ditës së sotme janë shpërndar edhe pako ushqimore për zonën e Sukthit, Katundit të Ri dhe Bashkinë Shijak, ndërsa pritet që bilanci i dëmeve të bëhet pas normalizimit të situatës.